Historia e Ali Zinit, mëshira që ndryshon botën. A keni dëgjuar ndonjëherë për Ali Zinin, rojen që zgjodhi mëshirën mbi hakmarrjen? Historia e tij është një dritë shprese për të rinjt, familjet dhe besimtarët, një leksion moral që na prek thellë në zemër. Ali Zini, në kohën e kalifatit Abbasid, zuri një vjedhës të dëshpëruar. Por, në vend të ndëshkimit, ai dëgjoi historinë e tij, urinë e fëmijëve të tij. Zemra e Aliut u prek. Aliu e ushqeu vjedhësin, i dha para dhe e këshilloi të mos kthehej në rrugën e errët. Ky akt i thjesht mëshire ndryshoi jetën e atij burri përgjithmonë. Vitet kaluan dhe Aliu u sëmur. Doktori që e shëroi me përkushtim ishte pikërisht ai vjedhësi i dikurshëm. Ai shpjegoi se mëshira e Aliut i kishte zgjuar ndërgjegjen dhe e kishte kthyer në rrugën e drejtë. Kjo histori na mëson se mëshira dhe falja kanë fuqi të shërojnë zemrat dhe të ndryshojnë jetë. Trajtojeni njëri tjetrin me dashuri dhe respekt, sepse çdo njeri ka potencialin të ndryshojë. Reflektoni mbi këtë histori dhe pyesni veten, si mund të tregoj më shumë mëshirë në jetën time? Ndajeni këtë histori me të tjerët dhe frymëzoni ata të zgjedhin mirësinë. Bëhuni pjesë e ndryshimit pozitiv në botë.